O, kur që përdo pukës rapsa ka tunë, falë bërë? Mos të prekë të në durë, falë. E kom bë brumin e sorë, ma besë për e me në na foka që e kom shtilë brumin vetë, se thira me mni mund, ma kesh pashti sa hatin në brumë të sorë, ma. Mos bëhaj, ma. Sa hatin e... Në marrë me qky, me qky vjetë. Papin, papin, ja pa dhe tyra. E në gjyrë, s'pen o bo, bo rrët. Sa sa hati bre pashë, zotin, sa sa hati se meta bre. Sa hati rira kje, pështë. A është fa atmosfere jashtë? Jashta? Si me komitet ligj, është dhe në më bua atmosfera. Që to mirë dhe komitet ligj. Ma i qasë e dhe komitet ligj, deputet. Morra, morra. Morra, cua pa. Prino, ku i dhe të pjesë dhe nga deputet? Po qasë i, deputet, qasë i. Sta që në rrugën? Po, allo. Në zetë, në karikat e buta, pili për jo më ndreshin parlamentin, ma mirë më ju duke, allo. Sa së ndreshin jashtë, honë pina të, këno, këtë qatin, qysho jetë, apo shë. A beson që kur t'i zhonë televizor, kur t'i zhonë televizor, unë mbjen me kokë televizionin trep, trep me gjujt pe i balkoni me hukë televizorin. Qka, po t'po kastrati? Po mden i bret kecë, s'po boj, e tash duhet më ju najt pip, më ju najt koti, më ju dirë tomlat, më ju kesh, më ju zi, më ju maru, s'o asa hati se përdu dhëmë në shku të shpia ja me prit. Më ju kesh gjithë. Ka, ka, maru, pas hovën e sa hati. Qëre, që tash ka bo, ra mungë sa hati, qëre. Në gjotë të knoqë e zemrë? Allah, i dhe sua muë e? 700 franga dhe buta, 700 evropa, evre, tik, tik, tik. 700 franga? A një thëtë s'kom pare? Kush se pankosh, ha? Po kush pankur? Kujmore, ku, ku? Zmon me në sen. Po atë këm kalzu një që në rakon. Me mulla e ka ndru, ja ka jap 12 mulla, ja ka jap 26 saota. Po qura akom, bolin e zifrat, këm kalzu një qënë herë. E thira telefon, thash bashkë për në saotit, a saotit ujta, thash jo, la saotit dyrës, ma ka pru 18 karat. A pa keni joj, thash voloj, a sujt, pa ke mas rrim. Tha qenë një sahat, tha mund është ta, me të tha mund është mullon, me të mullonë, besë, mullonë. Mullonë është, nalë, qërë. Kuj ka ato gjelë shërëmin e nëzirë? Ota, duesh mi lidhë në nëzirëva, duesh mi lidhë. Kuj ka ato gjelë shërëmin e nëzirë, ta ndrej që të rënin ta hu. Edhe gëti, atë thashën e kur ta bë brumin me këqy u shka ki, ona shka ki për rëth, që sore kam bëva ki me gjithë gjithë shka dhe saotin ta me gjitha në brum, brum të sormave. Atë thash! Jo, kuku. E, qka kuku? Faj! Afrop tu, afrop, apet ki pi, afry. Fry këtë thë! Mos më pi mora ki, se me bova ki me pira ki të shkyj për goma, për që dojë për një të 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 mos më pisë më plenë shkyjshë me nërë tavolina, dy, që u dërdi të ovla, mos më zgërri, më vajnë më në vjetë. Shkyjshë me gjatë i rakje, kuku, kuku, mulle masë, mulle masë shko në putë në gjatë i më bëmë kore. Që ta shi ka qëmë gjithë sopa, për shemë? I rakje për në fëmësi. Cilën dorë më rë mohët.